Nga fillimi i mandatit, në vitin 2021, buxheti është rritur për 860 milion euro apo 35%. 2021, 2024. Për 3 vjet, 35% buxhet shtetëror më shumë. Këta para neve, e moni mendë se s'keni qysh, mos me mojt mendë, se e kena përjetu gjithë në lëkurën tonë, mendjet tona, e në kockat tona, pasëroheshin individet. Dhe tash i ka ka psikleti pse po pasërohet shteti. Se këta e mësu individet mu pasëru nga qeverisja. Me neve nuk ndryshojnë kontot individuale, por buxheti shtetëror. Viti i arshëm është viti i parë ku do të arrihet shifër dyshifrore miliardëshe e brutoproduktit vendor. Do të kalohen 10 miliardë. Në vitin 2020, që ka qenë vetë pandemik, brutoproduktit vendor ka qenë 6.78 miliardë, por dhe nëse e kra që i bie, dhe më thonë, një rritje prej 50% e brutoproduktit vendor, ndërka që krahasuar me vitin para pandemik, ku ishte rreth 7 miliard, i bie 40% rritje brutoproduktit vendor për vetëm 5 vjet. Ma gjeni një vend tjetër, jo veç në rajonin e Ballkanit, ku brutoproduktit vendor i shtetit rritet 40% për 5 vjet. Pra, me neve pasurohet shteti, pasurohet kombi, jo individet e veçantë, po individet qytetar të shtetit tonë në kuptimin universal të fjalës e jo partikular oligarkik të fjalës. Prandaj edhe ekziston ky kundërshtim ndaj këtij progresi. Sepse ekziston një pakicë që po hum shumë, por ne jemi që shumica të fitoj gjithnjë më shumë. Kjo është qeverisja edhe e mirë, edhe e drejtë, edhe demokratike, e juaja, e jona, e qytetarëve e lëvizjes së vendosit.